Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun there is to ride in a hot one's open sleigh. Mirë mbrëma dhe mirë se po ju takoj përsëri në Veçkesh. Javën e kaluar isha pak me i taku shqiptarët që jetojnë në Suedi për festën e madhe të nëntorit në një organizim shumë të bukur që organizoi Shoqata Arbëria në Göteborg. Mbesoni që dashnim për Kosovën e kam hala më të madhe tash që po vi prej andej. Ata shqiptarë që jetojnë e punojnë në diaspor, çdo ditë mendjen e kanë te vendlindja. Flasin me shumë dashni për vendlindje, me pasion, me entuziazëm. Punojnë fort për vendlindje, prandaj. Edhe çdo mundësi për pushim që e kanë, e shfrytëzojnë me ardhmë në vendlindje me pushu, e me u taku me familjarët, e me e pa vendin e vet, e me shpenzu çdo fitim që e bojnë me ndjerëz në vendin e vet. Po deri sa isha unë andej, qa u buton ajo të lovi këto? Qa janë të nato probleme? A gjithë une me United gatja? Një javë si jomë Kosovë, ju lejoni me ndodhë shpërthime në veri. E me metë pa ujë, e pa rrymë. Mos me guxu njeri me dalë pak për shtetit vetë, bre. Qërë thash, ne i zaj, bini, kryeministri jonë, bashkë me ministrin Sveçla, i këshin vesh qizmet, i këshin mobilizu, i këshin shku në veri, bashkë me policie, me ushtrije, me krejtë, mirë bëllë. Ama, pak e qudetshme, bre. Sa ma ka dimni qash ma nëzito ka bëhet, sa ma ka zgjedhjet qash ma kalt. Qeveria i fajsoj kojshit. Opozita, me analista, bashk me kojshit, për pak e fajsun qeverin. Ama për pak! E qudetshme, apo? Nëjse. Po tash vakti i votave qkas nine, qkas shehnjeri. Ama unë po thëmë, me qëtë që dashni që i kom ardhë prej jashtë, e me qëta njerë që i kom taku atje, qëtë dashni që i kam për venin, unë po thëmë, ma mirë është për me dasht venin, e me ja dasht mirë në venit, mos të harrojmë edhe në kohën e zgjedhjeve. Nuk po e zgjas ma shumë, por po i thras mysafirët tanë të cilët janë ma të rëndësishmit për jetën tonë. Nga fusha e shëndetësisë, son të vinë në Veçkesh, Izet Sadiku, drejtori shëndetësis në Kryeqytet, Vjolca Zeqiri, specialiste e shërbimit familjar, dhe doktoresha Saadet Ekelmenti, gjithashtu specialiste e shërbimit familjar, dhe Arbnora Saiti, psikologe dhe zyrtare në drejtori të shëndetësis. Iftojnë! Veçkesh, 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 me gjeni. Mirë se keni ardhë në Veçkesh. Mirë se keni ardhë në Veçkesh. Falim dirët për ftesën. Ju nuk takoni njerëz që jënë mirë. Kretë njerëz që i takoni jënë cëbut, po besoj. Apo? Po, është jenë përcaktimi, në dovanë të profesionari ka qenë i tilë që realisht ne do të më morë me ata dhe në fakt edhe studenta kur ju spjegoj është që do të me tregu që profesionin mjekësisë mjekësur është maj fështiri. Maj fështiri. Se këtë bëshme individin që ka shumë halë për vetën, dhe prandaj dhe qasja do të gjithmonë me qenë maj veçantë. E tash që keni ardhë Veçkesh, apo menoni që jo me smutë që keni ardhë trejtë bashkë kështu a qapuna? Jo, do banë besoj që ka qenë ftesa për me kesh në mashu. E, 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 do më keni ardhë për me kesh jo, vështë të dimë, se se dëshma ka ardhë. Për me kesh na, me juve edhe me gjitha ta që na shikun në na dizionë. Shumë falem dirit që keni pranu stesën. Falem dirit që keni pranu stesën. Na kemi nevoj për juve mas shumë të kjo pëdihet. Njerë buke dhe ujë tani jo. Që shikeni punë që tash? Apo ka ma shumë smundja jo? A është ma... Apo vetë shërohën njerëzit ma shumë ma... Sezona e dimrit shumë gripe shumë. Endes ka fillu do më në kjo faza kër ka shumë gripe, por
pranu se popullësia sot ka shumë shumë informata që ka qenë përpara. Po. Realisht jemi shumë të informuar dhe vetë fakti që jemi informuar dhe kërkesat janë më të mëdha, për këtë arsye ne po rritim shërbimet dhe veç po përmendëm shumë për 19 muaj këtij viti na rreth 3 milionë e gjysmë shërbime në Prishtinë kem. Po. E cila mini milion vizita. Aha. Dhe ajo që ka është spaku 3 vjet e fundit pse pe që unë jam drejtori aty është që ne kemi rrit shërbimet më shumë. Që tregon domosdoshmë që nuk kemi shumë më shumë smur, po i rritim shërbimet. Se qëllimi është që një qytetar i cili vjen në një institucion shëndetësor, dhe nëse aty ofron ti më shumë shërbime, gjasa që ai me orë më shpesh aty janë shumë. Nëse ti vjen dhe se gjysmë të shërbimit i thua shko bën aty, atë fillojnë me ik njerëzit. Ne sigurisht do të bisedojmë edhe me kolegët domosdoshmë realisht që punojnë edhe po duam të falenderojmë domosdoshmë në fillim të emisionit punëtorë shëndetësor që janë kujdesin pas shëndetësor. Ju falenderojmë të gjithë. Për punën që janë të bëhë daman dhe për shërbimet që po jepen dhe sigurisht gjatë të emisionit. Izeta, jetë u bugati për politike, për deputete, për kësisane, a i ki hip fushatës? Në fakt, daman në kom qenë vazhdimisht politike, edhe në emisionet tjera kom qenë dhe kom da jetën si edhe. Kom qenë edhe, por ju mundu që politiket me bo profesionalisht. Dhe më mas pare ju ngrit profesionalisht, pastaj me vazhdu politiket, unë kom qenë një kohë, daman kërëm hynë politikëm hynë shumë heret, në 88 e kom hynë. Daman kërëm bëtë protesta studentore atëherë për... Dhe këtë rastisht i mynë. Për që ato tani të kanë shtim burga? Mu ju në fakt i burg, dëmën ka qenë pak ma vodhë. Pastaj dëmën se kom qenë pjesëtari i ushtrinjtarët Kosovës, dëmën edhe ju më arrestu një 20 ditë, në fakt qashtu i kara, me 21 majt të vitin 99. Sa ke qenë burg? Kom qenë një 6 mujt ditë, dëmën i kara mas që u shtiru Kosova. Atë kanë re? Sigurisht që atje së të mojnë për me kjesh, po për qështet tjera, dëmën po ka pas periuda dëmën shumë të randa, por... Atë ka përnë me hunger? Me pi? Ka qenë periudë, dëmën, realisht, burgu gjithmonë është i vështirë, po periuda kur kemi qenë, ka qenë periuda luftës Kosovë. A është burgu për bura? Po, burgu është për njerëz, dëmën, që realisht për gjithë njerëzit, për aty se unë mendoj që kur jem burg, unë në këmë periuda vetë është këtë kapacitet njerëzur dhe intelektuale ti, i orienton me u fokusu që është me mbjetuat qëtatë. Pra që sa të përveç dhunës fizike, ka njerës në me modë dhe dhuna psichike që e bojnë ndaj njerëzë, për këtë arsye të manë, unë pas e më njëru... Tu e ditë që ajo ka qenë një periudhë shumë e vështirë, shumë ma kohë krejt tjetër, tash nëse flasim për një burgë të sotë shumë të kohës të sotë shumë, edhe ta saj kohë është këtë tjetër qka. Vjolca, a ka një pacient që vjen me u anku për diqka, po që të bën me keshë? Shambull, ata ankohen për hallin e vetë, po që nështë asë ka kur gjë serioze, ose... Po... Se ju me siguri keni shumë shumë raste? Po, nësi mjeke familjare që punojnë në qendër kryesor të mjekësisë familjare, natyrisht kemi kontakte, apo punojmë çdo ditë me pacient, duke ju ofru shërbime shëndetësore gjithë përfshirëse, edhe duke ju ofru edhe kujdes shëndetësor, po edhe duke ju adresu problemet e tyre që ndikojnë në mirëqenjen e qytetarëve tonë. Natyrisht që kemi edhe me kërkesa të ndryshme, për shkak kemi ndonjëherë ndonjë qytetar apo pacient që është me moshë pak më të shtyer, edhe deri në atë moshë nuk ka pas kurfar probleme shëndetësore dhe ka për shembull një reum apo një osteoartrit dhe kur i thuti që e kini, dhe më thoni, këtë problem, po është i kalushëm, mundët më menagju me tableta, thot, po pse, unë e diri tash, kur së më ka dhinë? Kom qëtë shumir. Po dhe pse, edhe kështu që ti dosh pak me binë, që disa probleme vinë nga njerë edhe për shkak të moshës, largimit, mungesës e kolagenit, edhe kështu që, dhe më thoni, njëjë së kur rruza që na dalin edhe mi thonë, po pse, unë e s'kum pos diri dje. Po, pa ka din, edhe në siklesi, si mja asë qaru, po me gjitha të mirë kalojmë. Mande kemi kërkesat të ndryshme, kur thojnë, hyjnë për shembol, ende pa ta të regu probleme shëndesor, thojnë, ku marrë me marrë një injekcion. Ani po, qka? Ose, kështu që janë disa, por na natyrisht që kemi ko, ja gjithmonë, ja dedikojmë një ko pacientit dhe e sharojmë situatën, duke fillu me anamnese, kupi shpare në ankesat. Në kretë e dim që është silën e ju me neve. Avden, sigurisht mirë. Këtë është të banjofton. Qka na po kërkojmë, ta është me ditë diqka që është mrapa që ju ndodhë, se na jemi pacient të ndryshëm, na kemi qasje të ndryshme. Edhe, po du me ditë, a keni ju ndë një pacient, se si puna jame, unë nuk jam bash normal kështu kur vinë kontrolu. Edhe unë e kom shumë ankesa dhe shumë hale, e qëfar e jonë ata që vinë të jo, që ankohën në mënyrat që detëshme, që shtu si kuraj që se pranon plakja, për shambull,
E mankesa na që jemi matri shumë sa ata, përshumë dhe jo ata. Plus që pitet të mos i nalë kur, vden, pitja për bënd vetën, flia e, vden, jënë dësane. Unë jam pjesë shërbimit të mjekimit shtëpijak, unë e kom natyren e pacientët me cilët mirën pak ma ndryshe, gjithë pacientët tanë janë për shtëpijë, ne i vizituem shërbimit mjekimit shtëpijak, gjithë a shërbimit të kryinë për shtëpijë. Është kategori pacientëve pak ma ndryshe, janë pacienta që janë të palëvizshëm, janë pacienta me moshat shtyra, me probleme të ndryshme, të cilët nuk mund të vizitojnë asë qendrën me të afër të mjekësisë familjare, mirë po një kategori e pacientëve që ne e trajtojmë janë pacientë me smundje malinje, që çdo ditë përritet, smundje malinje ose smundje kanceroze, cilët çdo ditë përriten edhe përqindja këtyre pacientëve cilët i trajtojmë ne, në bazë të raporteve të fundit, afër 16% e pacientëve cilët i trajtojmë janë me smundje malinje. Është një sfidë në vetë. Po s'i kam thirr ju nuk doni kur zot mirë. Por çu po të bojnë me kesh të harroje. S'kam fare. Çdo ditë kanë çet punë, njerëzit vetë shkojnë me anku dhe janë smooth. Tash ta me ardhmë na me na bonive me kesha. Ja, fillimin pe bojë më serioz ndërsa ka qenë gratë. Është sfida më e madhe e personelit shëndetësor që i bën vizitë këtyre pacientëve, është se shumica e pacientëve që janë me smundje malinje nuk e din diagnozën, nuk e din smundjen me cilën ballafaqohen, edhe dalin familjarët e tyre kujdestarë të dikush, si të shohin ekipin që shkoi te shtëpia e tyre me dokumentacione të ndryshme, edhe thonë që e qëtë diagnozë e ka, mirë po më stadin pacienti. A nuk dojnë me të regu? Nuk dojnë me të regu. Që kjo është shumë e dukshme të na? Kjo është sfida dhe ndjenë shumë e keqe për neve si personel shëndetësor. Beson kemi pas raste kur pacienti ka pas besimin shumë të madhë të këne. Si kemi shkuta i pacient, ka qeni pacient në bregdilit, besa thëjke 50% e smundje si pjo shëjuve që jeni shqiptarë. Sa i pacient ma i më shumë i kishë më rinje dhe regjimit e kalume, po më hjeket smundja, një po gjdo dit, a je shike vetën që nuk përbon ma mirë, edhe smundja shke këtë ju avansu, të i progredu, na nuk ishim fajtor, edhe në fund në tha që edhe ju kërgjohës për mundin e me bon, si kur tjirtë, edhe kërkoj ke me shku, ose me marë trajtim, ose në shku, ose në shqipnjës dikon, se normal zdoj me pranu. E doj ke jetën, të ke fundit, a i ku doj ishë gjendje me shku, vetëm me po sukses gjendja ti, mu përmirësu. Mirë po, kjo është një sfidë e veçantë edhe shumë e vështirë për njëve. Kush e ka obligimi të tregu pacientave për këtë smundje, është me ligjë gjdo kun jashtë tregohet. është një ekipë, ose vetë familjartë, ose vetë mjeku, ose është një farë gjendje që normalë është me ditë, se pacienta tanë po shkojnë me një gjendje të zhgënyme në botën tjetër, e hunë besimin në institucione, hunë besimin në familje, që nuk donë më përkujdis për ta, e hunë besimin në mjekë, edhe është një ndjenjë shumë e keqe. Për që ato, në fillim, du të mi të regu që farë halli, ka? Që mësme, nështëta mësme pas, pritë shmërit, lojit, që qështu me e që u dirit e që kjo gjendje? Për diri sa, na e kemi, për shamë, ose urdrejset së rekomendimet e vetë familjarve, asë na nuk kemi drejta, din të mi dhamë. Aty, se regullë mjekësi është ta që vendus diagnozën, ajtë duhet me gjithë mekanizëm me i tregu. Shpesh ka rastet e realisht që ti tregon, po edhe në tregim duhet me di që ka me tregu. Nuk e tregon diagnozën dhe me bo pesimistë, do më në qërë e kime vdekë dhe 6 muj, po ti thuj që e kini së mund një tronë, ka njërë njën që ose ka shpetu, bejtësoj ti thuj që kanë shpetu njërzit edhe motivon, se motivimi pasaj i arriti imunitetin ti dhe imunitetin ti është shumë i rëndësishëm që spoku pjesën e jetës që ka aj, mi apo të njëteqme. Dhe gjo, ne mjekësi e dim, vdekja është pjesë e jetës. Është përfundimi i jetës. Por ne, shërbimi shtëpijak që është të ne dhe është forcu, kjo është qëllimi i forcimit i shërbimi. Që njerëzve të cilët janë fazën terminale, me jau bo jetën të dinjitetshme. Atina me dhonë terapi, me dhonë infuzione, me dhonë vitamina, kundër dhimbjeve. Pra aty se, rarisht, prandaj dëmonë këtë, do shta dëmonë ne, po mendojmë që në kodrë të ti shërbimin të vidarë shumë e bo dhe paliativ, që ka me kujdes për ata që janë, sidomos fazën terminale, se ata janë ma problematik njerëzi që janë me smundje malinje, sidomos, dëmonë edhe që kanë fazën terminale, por qëllime që ne ky, kërë jemi arë, dëmonë shumë para 3 viteve, ky shërbim ka dhonë 21.000 shërbime dhe vizita për një vit, ta është të jepë këtë vit, jenë bo 70.000 shërbime dhe vizita për një vit. Dëmonë 5 fishe kemi rritin e numrit brenda 3 viteve. Dëmonë këtë vit, endë pa u kry viti kemi bi 70 shërbime që ka unë kërë shërbim, që i bjenë bi 200 shërbime dhe vizita mjekësore bo në ditë zë njeri në Prishtinë ju shkujot në përshëtëpia. Janë 4 ekipe mjekësore dhe unë mendoj që ne kemi për obligim se në fillim ne kemi pas shumë popullat në rejë.
Mi po ka fillu tash plakët, të popullot ajo në bi 65, 30 numri atyre. Dhe ne nuk kemë shërbime që në geriatrike, për moshën e tretë, për këtë arsysh shërbime shtëpijak në Prishtin, ka qenë mëse i domosdoshëm, për arsysh se tash ka shumë kërkesa qytetarëve që ne e quim janë fazën terminale, paliative, që s'kanë shërimo, por që ne obligohemi me adhon terapin, me mjeku dhe një minutë në fundë. Dhe kjo shërbim realisht dhe mandë që doktoresha shefa, aty dhe mandë ka bo mrekulli për aty se ka rritë shumisën e kërkesa në krytë qytetë sot pletsuën nga këta dhe pse shpesh kanë vështërsi që për nëmë doktoresha po. Falem dhe i shumë. Arbënora, vinë të tik të mua në kutani, të tim psikologe, vinë me të lodhë me ankesa? Jo, në fakt, pranë drejtërisë të shëndetësisë, unë jam zyrtare për shëndetësie dhe... Po poveqë e shërëtëve në rastin? Po, gjitha herë... Po mua betë kështu. Në fakt, kërë dhe thotë që të doktori shkojnë veç ata që janë smutë, të psikologë vinë kanë nevojt gjithë marë, se ne adina që edhe vetë psikologë ka nevojt të. Nuk vinë veç ata që janë smuta, vinë edhe për qef. Po, ta është për me ndërdil faktu, kërë shku një klient, me thonë, të psikologo, për një problem që ka pas, edhe mësu që kërë shkën të doktori, nështë i doktori me polë ma shumë, edhe kërë shku të psikologo, ka thonë këta, edhe së po falë, kanë edhe po të merë kam pare, të psikologo më bëgjën ma shumë. Po, kryesisht pra në drejtërisë shëndetësisë, unë jam e përfshime ma shumë në promovimin e kalendarit shëndetësor, këto detet e shënjuara që atë kanë për që dhe më ndërgjecimin edhe parandalimin e smundjeve të ndryshme. Ne kemi pas një ndër fushatat më të sukseshme që është mbajtë për kunder luftës për kancerin e gjirit, dhe që kena përfshi aktivitetet të ndryshme ndërgjecuse që kanë ndodhë mrenda 2 mujve në krye qytet. Kështu që unë personalisht ma shumë jam e përfshime në këto detyra pra në drejtërisë shëndetësisë. E, me qenë se qenë kja të të kalendari, saj përket kësaj vaksinës kundër kancerit të qafës së mitrës? Vaksinës hapavaja, po. Apo ka interesim? Shumë. Apo ka interesim? Na jemë domanë të këtë qyteti me mas shumë ti për qinë vaksinurët të fëmive klasës 6, është regula ka qenë ashtru. Klasa 9. Në bitë 10% të fëmive të klasës 6 vajzave jenë vaksinurë. Përveç asaj, ne mas përfundimit këti vakcinimi, ekipet tona të vakcinimit në shkolla ku ka pas ma shumë refuzim, kanë fillu me bo takime me prindë dhe njëherë, me informu prindë dhe njëherë për arsysë. A jeni të bunë ndo një reklam ose fushat për ndërgjegjësim saj përket që saj vakcinës për shambull? Po, në dëmën, faktikisht këtë vit, në Kosovë kalendarët vakcinimit ja kanë nështu 3 vakcina. Aha. Për rotavirus, për pneumokokë edhe vakcina për HPV. Realisht, para se me fitu procesi vakcinimi, si dhe mos për HPV, është që njëftimi mas pari këtë shkollave, që ka me fillu, 2-3 mujë për para, dhe njëftoni këtë print. Pastaj, shkollat i kanë thirë print, i kanë njëftu për vakcinimin dhe ka fitu procesi. Dhe Prishtina është qyteti me numër matë vaksinure, për me dhe një 81%. E shaj, përket rrethit, po më në jashtë kërë qytetit, komunave? Komunat tjera, nuk e di të manë sakt, por na jem shumë alartë se tjera. Jo, fshatrave për rrethë. Nivell Prishtinës, na jem 81%. Edhe fshatat janë shumë. E, a mundën ju me bu një qësi reklame a fshate për rjetë sociale, për televizione. Na do banë po. A e keni në plan me bo, në mënyrë si me qenë shumë e madhe kjo punë. Na do banë me një, ne këna bada vetë, aktivitet që këna bada vetë, promovimi. Për aty se në mjekësi, parandalimi është më rëndësishëm se shërimi. Po, sigurisht. Është shumë alirë edhe fokusi mjekësis për një morë është me fokusu në parandalim, se më smelon njëri me bojë smutë, se kur bojë smutë, pasaj në shumë ashtë trejtë me trejtu, dhe këtu e përvendit dhe armënurë dhe doktoreshat, ne e kemi fokusu shumë fushatat parandaluse. Kemi bo shumë aktivitete, a kemi bo mjeftu shumë jo. Shumë, na kemi pjotë analiza senet që gjera që bojnë treja, që si e bojnë Prishtinë, e nuk umë nejtë në qytetë para në dyjove, kër ishte dita ndërkëmëtuar diabetit, nuk e dishin qytetartë. Për kunder, lajmërimit ne duhet në vazhdu, para që shumë, përveç vakcines, kjo është shumë e rëndësishme për fëmit, për arsysë se kanceri qafës mitës, është kanceri 2 të femave mas kanceri gjirit, dhe shaktari kryesor 99% dikun është HPV-ja, do më që është një infekcion viral, dhe të gjitha femra që marin, ato mos ka nevoj më shqetsu që atjetë se mund më smu. E që tash, a duna me marrë në qëtë vaksin, për shambull? A funksionat? Se ju tash, ju jepni veç moshave të reja. Se konsideruhet, hynjët në mosha cilat nuk ka pas marrëdhënë seksuale. Qashtu? Se, për aty se rëziku e këziston që me marrëdhënë seksuale me marrë. Por, dom nuk të bënë ajo, por që ose ju i një infektu,
Neve ato, ajo nuk e ka funksionin e. Kjo është qëllimi se ato janë moshat cilat nuk hynë marrëdhënie seksuale klasa 5-6. Po. Prandaj është arsye që aty ne më dhon para se me hyn këtë fazë dietës. Mirë qarta, më hum po diet që jo më rrit tash, më shtrim janë. Po. E mundesh me marr pas ti problem. Ama a funksionon? Në qofë se nuk je infektuar. Nëse nuk jam infektuar. Po, në qofë se nuk je, po. Me lajmëru publikun. Po. Ne tash është rrit 13-21 është bëmë usha. A mundën me e marë edhe të rritu? Pasu me e marë momentalisht, se Ministria Shëndetësisë i caktojnë me Institutin Kombëtar Shëndetit Publik, i caktojnë datat, moshat, dhe mosha është tash, njerë ka qenë vetë klasa 6, tash të bo 5-13-21 vjet, mu i kush dojtë me shku në mënyrë vëndetare. Unë si kom 21, unë i kom është? Po ti ma pak, i ki ma pak, mund është me... Po, mund është me marrë dhe banë. Tash, besa që gjatë vitit do të bëhet se do të vjen numri më i madh i vaksinave. Tash, a mund është me shku ti PZO-n? A mu i më shku në qendër me e marrë, veç me thonë, ka marrë me e marrë HPV-n? Apo duhet nëjë procedurë para prake për me... Jo, mosha që përmenda, kur dojnë mund me shku në qendër kryesore medicinë, në anë që një marrë marrë vaksinë? Moshat prej 13 deri në 21. E sa i përket moshave ma madhore? Ende për arsye se nuk kemi, besoj, sasi e vaksinave nuk është e mjaftueshme. E qartë, që tu po duhet? Edhe duhet, për realisht aty duhet mu vaksinu. Edhe është vërtet që na e kemi ma të lirën edhe ma të dobëtën vaksin? Jo, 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 këtu do me qenë shumë kujdesën për sëta nga kemi rëllë shumë atë madhë dhe ju mundu me promovu për ato që ka bëhat. One kom qenë një infektolog me profesion, kom qenë gjatë pandemis një kohë drejtori infektive, sa ne kemi lujtë rëllë përveç trajtimit pacientve dhe me promovu shumë, me dalë me folë se ka pas shumë, e dinë dhe sot ka reagime pëse u marë vaksina për Covidin, është e vërtej që shumë letë me folë sot për atë vaksin, po që ka qenë para 4 vjetës të ata në botë, ka qenë bloku me botë, e sot shumë letë të ma në qëre, kohën mirë me se i marë atë, edhe për këto vaksina tira dhe ma në që jepen, ne një problem që kemi pas për vaksina është për vaksin e fruthit. Fruthit? Po, se ka pas debate publike, pe grupe jo formale, se ka lidhë shpesh dyshimin që vaksina e fruthit mund shkaktoj lidhëshmëri me autizm. Por, jenë bëhet disa hurlumtime dhe tashtë, se qdo pretendim që bëhet qytet të qytarët, ekipet mjekësore, organizatat botënore, organizatat tjera profesionale, merren me të dhe analizojnë, formojnë grupet ekspertëve, e bojnë analizën dhe konstatojnë është një e vërtet ajo jo, në qëse është ndërpritet, në qëse jo vazhdo të më tutje. Dhe disa herë dhe i tashtë është bo analizë, nuk ka lidhë shmërin me kësoj vaksine. Por që ka ndodhë kjo? Kjo ka ndodhë që pasaj me urrit numëri i fëmijëve që janë pa vaksinum. Dhe ca fruthi vazhdo të jetë njëra prej smundjeve infektive ma kontagjioze. Po është flas tash me gjuhë popullore, është aftësia që ka një smundje më përcillet për njeriu të njeriu. Është smundja që përcillet më shumë për njeriu të njeriu. Rizet, unë po të regoj, shushur zotit, i kom pas dy prind. Ta kësha pas veç babin tem, unë si shra vaksinu kur. Sepse a jo që zbeson vaksin, po qatë shumë tut, edhe tutet për gjilponave, sa që kur s'ka dasht me qenë prezent në momentet kur na e na vaksin. Unë po të regoj një gjekin të banë, qëre, na me pyt prind tonë, të regojnë, njëra për jarësujë pëse kanë bërë fëmini shumë, kanë qenë se ju kanë mytë së mundin gjitëse. Kanë qërë bëni 4-5 fëmi, po para 5-6 dhe bëni shumë fëmi se 2-3 vdesin, ka qenë 2018 në këna pasë epidemin e fundë në Kosovë me e fërëth. Dhe ka qenë zëri me të gabosha, javur, ka qenë e ka qitë, ose koha ditëvër, nuk jam sigur, njën ka qenë ek. 7 ose 8 fëmi ka pasë dhe kanë vdek 5 mundin gjitëse. Më ka pas, pëllot, fatë barësisht këshyre krasurë para 50 vite që shkipi të tu. Gjushës ta me i kam vdek 7 fëmi. Ose kanë mit me komplikime. Më para 60 vite. E di që ka qene fështirë. Po tash, kjo vaksinat po ndimuj... Mirë po, kjo grupet jo formale që janë, që kanë qene dhe në Covid, që flasën kundre vaksinave, dhe ma ne kemë për obligim me dollë si profesionisht shëndesur, mu balafaqu me ta edhe me qenë media prezent. Ashtu kur flet një profesionist, që ka të kryrë kualifikimin, sigurisht që e lenën hi ato që është veç pëse ka njënë për media, se na shpesh flasëm gjërat tila, prandaj përshën të fruthi këna pasë dhe mu kujtoj 2018, ka pasë një më zgabosha 1.300-400 fëmi që ka qenë me fruth, edhe veç njëre për tyre më kujtoj dhe më ka qenë një fëmi 9 mujore, dikun, që ka vdek e kam pasë pas 22 vjetë, edhe realisht ka vdek fëmija për fruthit. Mas 22 vjetë mardhese kanë pasë qatë fëmi. E di që njëzë po ju t'inglën tash veçkesh i kogja depresiv. Po. Po, është shumë më rëndësi me u vaksinu, edhe është shumë më rëndësi me i parandalu smundjet. Na po e ndërprejmë tash këtë muhabet. Vaksina është arma me e furt që ka mjekësia për parandalim smundje efektive. E për me të regu njëra dëmonë humor tash me këtë këtë dyke, po të regu një njare që ka ndodhë në Terezë para luftë, kërë pëndëshëm, edhe në Terezë dëmonë ambulonësët
të rejtë kanë qenë ato ambulonë që ka mojë që në sinë vitë në lejtë. Po, në bile, ne dhe me pranu dhe manë që jem të lumëtur që këtë vitë që nda kërësurë misis familjare, ka jam e në doktor Gani Demu dhe që ka kontribu shumë dhe nga ka orë mundësia që ne me si ekip me bëat punë dhe e kemi ndëru se ka njerë dhëtë me respektu dhe ata kolegë të unë, profesorat të unë që kanë dhëmë për paraneve për shëndësin dhe të punu atje një kolegë e pytë këni të moshuar, një paciente, tha, a e kishë po në bëllë shënjev që ka zhukë. Po? Dhe është për pytë për shënja, për me ditë, hall, a kru është natën, se të zhukë, paciente këtë, se e lukë dhe ti po kru është, a? Ose një rast edhe një për të regoj dhe banë për, si të regoj një kolegë, një kolegë i ydi që ka kjoj fakultetit dhe shkon diku një qytet jo Prishtinës, edhe shkon një pacient me vizitu. Kjoj me stetoskop edhe në qafë stetoskop, pindë gjo në hollën, pacientin, spinin që po merë frymë, spian dhe gjo frymën, edhe kërë po shqetsuat. Thotë, merë frymë hollë, ajo po merë frymë, atë hollë ajo e mirë. Kjo pishe që u shqetsu, thotë, valoj belluk, thotë, smut jam, po që ashtë që shpëmën në ti jam duket, e po që po tutët. Ani po dhe të kjutar shpja bënë, thotë, hollë, apo del për jashtë, pak, të pushoj këthe vapet. Kjo po del, hollë, për i këthet. O i luk, e thaë, për i këthet, hollë, kur shkë shë betat, a doktor tjeri, vëdoj që këtu në vesh. E këshurë kjo pas një kur gjoha, zemër, asë mërë, e luk, e thaë, brata në gjoha. Ka njerë pacientat për i punë, kur ki nga arkes shumë, i harro dhe fajisi, po, i vendus vesh, ta, në qofi majkes, një kje kur që ata dojë hollë, dojë për këtu në vesës, ata djetë i vëgjën vesh. A keni në qësi raste? Në kemi. Kemi raste. Na, kur shkojmë në përshpia, kur ndodhë me dhamë terapi, për shemë në përshpi, nuk e kiti normal që se kiti qendrën familjare, duhet me improvizu gjithë qka, edhe mas problemi kemi ku me vendosë infuzionin, edhe shpesh ndodhë që i vendosë mësë më përde, ose u kujtume, përde t'jo për mi prish, jes për mi prish, përde të rria, jo për nusës, jo për... është bina bre një gjoker, bishtë një gjokeri, edhe kër në pruni, pëllot ishin kanë të gra, tha ne, për në asë kemi kry shkollë, thash valle shkollë për gjokera, asë në asë kemi kry, asë një, thash po, neve për në impunohet, si dhota, puna, për në kry shërbime, me dalë ma shpejt, ose ndodhë shpesh se, së të mos rejat, në kuptimin pozitiv, për them, kujdesen shumë, për nga njëherë atë dojnë me ditë dhe përshka kësi i kanë fëmin jashtë, kur me vdekë, kur ka me vdekë, për shumë atë plako ose plaka, edhe një nari e plakës të shvëllë është keqë, atë në zakonisht asë njëherë nuk flasim për para pacientit, se po marë parashur që farë gjendje që është, a i mundet me ndëgju, dhe shkence, a thot që mundet me ndëgju, dhe koridora dhe më pithom, është keq, që ka me bo, tha, po një kom pështi pyrdet e në maqinë, mërë, tha, sa i heka, a thua që në rënë, se ku dhe në rënë, a dhe në ditë. Mirë sa teke në më tërë. Ola, edhe është beja të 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 është zotë, nuk jam, nuk me i vendit, onë e vistë për të regoj situatën e vjerës të më që dhe ka, a lojnë, përde, dhe nuk lojnë, ose ka njerë dhe manë, nga kolegë të ri që janë thena dhe manë, janë pak ma shumë bulizumën të këtë drejtim se pacientin nuk e shetë, të regoj në një kolegë një mjek jare që të ashtë, e të regoj, i thash, a kina i ndodhi, se që në fillim kërë të fillojsh, ma shumë kina ndodhi, tha erë një dit një pacient, pacient, tha dhe, hy një mrena, po mu, e rej shumë, tha, edhe hisë forgjeme mu e, së të komërë doktore këtu, e një që mishin dherë dhe lëpke, mund së përka jeti doktore, asë me mbyta, po qatë shumë të dhe ke, së të ko doktore heqë mërë këtu, ka dolë jashtë, e lëpke thamas dherë, a me mu së volke heqë. Se ka njerë dhe mënë. Si besojnë, jetë, si të mësinë. Kanë qefë me konë doktore i gjenisë ma shkullore, gjithë më nuk e vitë se ka anja si të shojnë të madhë, si të shojnë, e kemi një infirmjerë, është ti madhë, pak i pljot, edhe gjithë mund vëqa ti drejtojnë, doktor, është të vërtit, ja. Edhe shpesh herë, për shambëll, pacientat në sportel, ju drejtojnë doktoresh, edhe kur vinë të na motër, thujnë, adi se për me kryu një afërsi, motër bre, doktoresha ati jam tha që këtut me ardhën. Të motër. Edhe neve në atot motër. E kështë që, po na e pranojmë ato se ka dëshirë me kryu një afërsi edhe një kontakt një mirë. Ane, këti mundësi me ndryshu ju, të po të në sportel do të dhe. E, thujnë, doktora. Raportet në përgjithë. Na për përmenim, po përmë shako, po më të vërtej dhe manë, se na jem mjek dhe manë dhe, pëse po, do të mi përmenim dhe një falin dhe infermjere dhe manë. Fatisht boza e organizimin një sistemi shëndetësore është infermjeri. Ashtë infermjeri. Ashtu se, po ja të regoj edhe një në gjarët vërtej, në fakt, jo isha me studentat mjekësis në fakultet të nanë klinikë, edhe një me studentat mjekësis dhe po vjen një pacientë, kisha vojzë 19 vjeqare, po i të majtë e këtë të na dhe po bisedojme të ashtë, a me të rego drejtë, kur të rritësh, a këtë një bëhë doktora, infermire? Na ishëm këtë doktora, së ata ishëm, dhe a këqyre e tonëve? Pa, dikur me në të doktora, infermire. Infermire. Pse?
As ato po vinë 4-5 herë me na vizitu gjatë ditës, e ju vesh një herë në vizitë. Ashtë të vërtit. Në spitali, ashtë të vërtit. Edhe dyta, me pos sistemin e infermieri orë shumë të zhvilluar, a e ndibon shumë sistemin mjekve. Pra që sa e shë 5 herë pacientin. Dhe zdo në ndryshim të pacientin, a e vjenë dhe doktor. Hajde dhe domanë se ka ndryshu qaj pacientin, ka ankesa shumë dhe domanë, para që se së mundja është proces biologik. Mundës mi po para një ure pacientin me qenë shumë i stabil, për mas një ure a i me ndryshu me pasin farë. Sigurisht. Edhe realisht përshëmën infektiv, ku pëndajun atje, shumica infermierë jenë me përvuj, edhe a i shpesh kër ja vazhdo terapin ti, e arrëm i e vazhdu, a i e hep terapin. Sa je diso shka e terapi. Nuk duaj me unë qërë doktor, se adhash vëllas se kështë shkruti. Por, veç me konë me përvoj, pa përvoj, në fakt. Po dhe. Që me përvoj, dhe kjo e kanë dihimu shumë sistemi shëndësur Kosovë, se ne, si dhe mas luftë, kemi bo bachelor, dhe mas ka qenë sistem vetëm infermierë me shkollë mesme. Dhe kjo kanë diku që shkollimi i infermierëve është shumë i dhe mas doshëm, se sot janë baza e sistemi qëndërësur, edhe realisht këtë botën ju e për të rëndësi infermierëve se janë edhe matë lirë si punëtorë. Dhe ma mirë është mi pasë një institucion 5 infermierë të shkolluar e një mjekë, se mi pasë 3 mjekë e 2 infermierë. Bravo, është. Kjo është shumë informat me rëndësi. Shumë informat me rëndësi. A shojmë një video edhe për këthejemi prapë në studio. Ta shrepoam një video atje me plot aktivitete, e fokusu me ma shumë të diabeti, dhe kanceri gjirit, por dëshami ju pyt, a ka morra halo? A në kohë njerëzit për morra? A ka? Ka po në kohë? Përëndime ka po, së ti një hera dy shkullat, me zhukem, që ka po nuk ka po shtu numër masoj, ka rastë sporadike, dhe po që në besoj të pa, nevojshme me identu si problematik shëndesurë. Me problemet e lëkurës, me zhuk kemi raste. Kemi raste. Me zhukën, më kërru. Mirë po, jo, me pedikuloza nuk kemi pas. Me morra s'ka? Jo. Që shi ka? Me morrave? Pedikuloza. Pedikuloza. Sa kjut po të ngloj, shumë lezetërëm. Edhe mund të panë shqyë që kom. Se dhe jam një mirë. Shumë, a ki pedikuloza. Ka qenë dhe për para një... Një video që i kam pytë për hivejtë, për sidën, e ma mirë me qënë të hivë pozitiv. Jo, hivë pozitiv ma mirë, që është të hivë pozitiv. A mjekësi është e kundra fakt. Gjdo sen që është negativ, në shëndësi është ma mirë. Ata me ndojshin të mënë që, po të kje, ka qënë në intervjistë, ka pa bo një televizion me qëtëtorë, a ma mirë me qënë hivë pozitiv, sigurisht ma mirë. Normal që është pozitiv ma mirë. Unë po e thirë djali në nënën e vetë pej gurbetit, me i tregu që me full, tha, pe i thot, që shi e djelem kjo, pe i thot, mirë nënëve që ku marë sidën, kjo anë i djelem veç në tjetë muslimone. O martu me dikën, të ta, e në tjetë muslimone, së gollë. A ndëgjojmë një kangë prej Arbrit, edhe këthejemi me Barcoletat, se ta është në qele rrugën. O. I'm sitting here in the boring room, just a night rain in the afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I go waiting for you, but nothing ever happened, and I wonder. I'm driving around in my car, I'm driving fast, I go driving far. Feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens.
the blue, blue sky and all that I can see, just a little lemon tree. Turning my head up and down, turning, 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 turning around, and all that I can see, and all that I can see, just another lemon tree. Faleminderit shumë Arbër për këtë këngë të bukur. Unë pëlqen shumë. A po këngë e bukur? Të kënaqë. Po valla, si dhe mos dilleve që të kur bjen shi. Qysh përshini nuk i kemi bendin këtu, se kena pas as javën e kalume, nuk i kemi as sot, nuk do të kemi as javën tjetër, sepse bendi është me një mision shumë të veçantë. Jënë të ubu gati me përgadit programin e vitit të ri, e po kanë shumë prova, sepse kur të dalin ata kanë mi ju mahnit, qëfar programi ka me qenë për vitin e ri. Donë një gati. O të vëja du të ketë një program artistik të mbushur me përplot kanga. E gjithë shka tjetër. Dërsa tash po i falendrujmë sponsorët tonë, që janë uji i rrugovës që është gjithmonë me neve, që e pijmë për shëndet, edhe pijen multivitamin që është me përplot fruta me shijet të ndryshme, British School-in e falenderojmë, Kolegjin OAB e falenderojmë, Gjekin e falenderojmë. Kamea Clothing e falenderojmë për veshën time, si çdo javë tjetër, edhe Kismet po shkojmë te Bartholetat. Apo t'ingloj shumë, Barcelona? Doktoresha, Vjolta ka me nga tregu pa cilet. Është një zonë një randë, veshër bukur, po me problemet e asmës. Dhe shkon të mjeku, edhe mjeku ja përshkrum terapinë, dhe i thotë, kemi përdor që të pumpë, dy herë në ditë, ka dy spreje, në mëngjes dhe mramje, edhe shkon, shkon në zonja, shkon në shtëpi, mirë po pas 2-3 ditë këthet, edhe i thotë, doktor, nuk jam hiq mirë, po pse nuk jam mirë. Tash, nuk ka qëllu doktori që ja ka dhënë terapinë, po një doktor tjetër. Thot, doktor, a mundi më ndihmu, thot se asma jeme nuk është përmisu fare. Ka thonë, një qysh isha për kundra saj që me përdori terapinë, nuk po më ndihmon fare. Edhe a i thot, po a i të përdor dy herë në ditë, a i të përdor mëngjes, mërami, po thot, po, po. Edhe po hajtë të regoma, thot, si për përdor pumpën, a din për asman, edhe a i thot, po ja. Një sprej këndej, një sprej këndej. Si parfim! Si parfim. Jo, s'funksionon ashtu. Po, ashtu nuk funksionon. Nuk funksionon. Po kjo ka rëndësi, kjo ka rëndësi se sa shumë dosh me folë me pacientin dhe me asharu detale se si do të më përdore dhe terapia, se jo vetëm trajtimi, orat i dirë të diagnoza, po mande si bo trajtimi dhe këshillat janë shumë rëndësi. E kur keni më dhunë supozitor, kom dëgju që shumë ka problem që nuk i kuptojnë edhe e marin e pinë ose... Ose mendojnë që po bëjnë ajgare, kur i thonë duhet... Me supozitor për ndërlidhe se më ndërmend, por nuk është kjo barcullet imja, po për një doktoreshës tjetër. Edhe është kjo ngjarje shumë e vërtit. Edhe doktoresha, minjarë pas luftës, ka pas shumë numër madhë pacientëve, dhe vjen një pak me mushuar, i thotë, kime përdor një qiri, kime shtinë zorë trash, një qiri, edhe një herë në ditë, edhe aja ju afrote vesh, i thotë, doktoresh, a me dhesë qirin a jo? Doktoresha, a ishë shumë, edhe me rotët, po jo, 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 nuk dohtë, kja nuk është, a me dhesë qirin a jo? Me bodrit. Nga bona me dhesë qirin a jo, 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 jo. Po, do të me pas shumë kujdes, si dhe mos të përdurimi supozitorve, se kemi në one di një rast, kur nuk është për të qesh, për më të vërtet është, ka qenë shumë shqetësuese kur pacientim ka të regu mu që për shakt përdorimit në mënyrë të jo të duhur të supozitorit, ka pas më ndihë probleme, do më thonë, me operacion. Unë i di du raste që i kanë pi, prej... Po, ka raste që i kanë pi, po, ka raste, po, problemi ka qenë që aj nuk e ka largu prej ambalajës. Me ambalajës? Po, me ambalajës të më ndihë ka pas dëmtimit serioze të duhur. Raste, raste. Në mos të mundjet, se sa një të rase të mushme, to do me pas shumë kujdes.
mënyra që i qasë, se shpes s'kanë informata njerëzit, edhe në tregojnë që ka që një profesorishe Amerikës patartu për trajnim për hapjen e qendra për këshillim dhe testim vullnetar për HIV-AIDS. Në tregojnë që ajo që du me bizu shumë me detale, do mënë, edhe po tregojnë, ajo tha, në Afrikë e bëndë një trajnim, na? Edhe shku mi thyrëm njerëzit që ishin, aty i thëmë, thyrëna njerëzit e fshatit, i thyrëm, tha dhe dë mëstru më përdorimin e kondomit. E morëm kondomin, e vendosëm banane, që është du më përdor, tha edhe, u këthim atë disa video me pasë ashtë rritë infekcioni. Kur për shumë, tha, këta të shikon trajnim, gati të infektum ishin. Tha, po fëllëm i vizu, po pse, këni përdor ma, sa mbrojtëse. Tha, po mërë që shë, që këni bo, e këna morë banane, këna vëdhe, por me tregu pas të një përvoj timen, ma isha do ligjërata njerë në kamenin. Qa valjë, qa është të gjysh në në këni thonë, do më dhoni këna përdojnë. Këni thonë janë gjithë një bananës, edhe jeni ojë. Shkon një student me fshatarë, për shkon me studiu dikun, për e ndemë edhe gëzohë, ta shkur të vjena në shpe, e kanë ndru mentalitetin, i kanë harru punë të bëjtësis, e krejt i thotë baba, hajte se është kuha e sanave, sana, e dini krejt barin. O me mletë barin? O me grabuja, jo, thotë në zdi, s'ka o grabuja, qyshme, thotë nuk e din, jo, nuk di, une, s'ka o grabuja, dhe i dënë, janë njësë pak me debatu me babën e vetë, delë në barë dhe, me ikë dikon, na ta shkel e në grabuj dhe kur drejci e kalonat për grabuj e ati se më ronë bo i ronë me në gjonë ta të rino edhe një si qkurt e qkurt e i basket i bo zakonisht do, kush e ka shprehim u vënuën puna i kote ka adin na i sprigot e që dhe vënuët një punëtore nuk është në gjarje me shëndetësi punëtore jo na jo. Edhe i thot, aj shefi vënoni ditë, vënoni ditë, moja të rikë vritin fund, të sot vritje fundit, bibe emnin ajo. Qka ka ndullë sot? Tha, po vënova se mdisi një djallë. Tha, po ti ma si të kanë djek një djallë, t'ju duft, më ardhë ma shvet. E pa, mdisi të shumë ga dalë. Tha, po si e më nështë amin djek, ka i vënë djallë, se kanë djek, ka i të shkumë punë. So vajtë dhe, ritmi a di. Ka pa si e më nështë Masë u thanë me pacientë, me kapusha e mjekësisë, atëherë një barësëri që këmë dëgjohë së fundi, shka një gruët e doktore, më kontrolu dhe më po analiza. Kër këtë të të burët, më thaë doktore me shku një avë në deti, një avë në malë, një avë dikon tjetër, e thotë ku po shkojnë a masë pare të një doktor tjetër. Edhe tjetër, jashtë fushës, kështo, mbreti gjungëdhës, për ju thëtë ka fshë mundat bukrat një antë edhe të menqërat një antë. Bret kosa për rënë mes, se edhe bukur edhe menqër së fëdika. Mjëmdojt, ajo, e shkret, ato në të mirat. Me gjerë kastrit, dhe banë, se e ko prasë, di e gjakërë kastrit, gjakovartë, na, dhe banë edhe atje, fa dhe, e për pjusin një, ishmartu një vojzë me Gjarkasit, ta fa, që shkario, tha, super vitin e por, tha, i ndojshëm, tha, qiron bashk, rrymen bashk, tha, tash, ta, e mura veshta që i banesa i qëtina. Të ja fa, mullin qironë, banesa, e mura veshta që i tash në qëtë një vjetë, që është, ose edhe një tjetër, mas luftë, tha, lope drenica, që konë luftë, tha, fëri edhe, e bënë, tha, ekipi me lujt basket. Shte, së më shqipë do në koshë kërë kërështë të ndërprejten, vazhdo në dhe ishte 0-0. Dhe shkoj një komision me këqyrë, thë që pëndodhë, se futbol arsituat, 0-0 basket, kërë kërështë në thë tupi maj matë se kushë. Se ke pasni, lushën, dhe po me një nuk e ke kërështë. Po fatikisht ka shumë, më në ma shumë do më një përdori me student, atë shkoj një student provim, edhe po pregaditët, ishë pregaditë, ta filloj mu pregaditë për provim, po e po që ku e shkurë të spëmërimi, mësu këtë mësimet, filloj të mëse 4 mësime dhe ndërpejti, ta smëjme, mësu se ku e shkurë. Tha, kur hitin provim, 4 pyti që mësu, i ranë 3. Edhe u përgjështë shumë mirë në ato 3 dhe e mërë dheqë. I prezinta për jashtë, kur ishte që atë ndodhe, kur duhurin, tha, aj pak si mëralë, në regja dhe, në sigurisht, të menu që ka kalu provimin. Tha, pja bojnë, që a bojnë, tha, kur gjë dhe e që more? Qështë dhe që kanë duha, se di për dhe kësha mësu një pytje ma shumë, dhe kësha di në më e 4 testa. Që që gjinshmëria njëtë është shumë rëndësishme. Shumë bom pëllqeci kjo. Gjinshmëria njëtë është shumë rëndësishme, përveç që angazhimi tonë që e bojmë, du të me qenë në kanere gjithëshme, për gjinshmëri po të rego një me Einsteinin, edhe... Shuku jem. Po, shuku i klasë që këna pasë. Po, dhe në kvejtë, përbashkët. Dëmën bile ka një histori, dini dëmën që
ka është diskutuar disa herë që është përmend që mos zoja mos ka pas një pasaportë shqiptare po ashtu. Kush Einsteini? Einsteini. Aha. Është kaq që ka qenë jo, është një që ka qenë domthonë izraelit, dhe është një gjatë luftës së dy botërore, mend ka pas diskutime edhe publike që mos ka pas një kohë, por kështu që mund të pasë që mund të pasë. Po sa i ka ik gjithkan fakto mund. Po shkon në Amerikë pasaj domthonë, po në Zvicër apo në Zvicër në Amerikë. Aha. Edhe tha sa ishte profesor, kishte një shofer që ishte pamja njëjti, që tha tash kështu bashk. Edhe ai shoferi që këta shoferët mendojnë që i din ke gjërat. Se janë ofër shefit, ja ofër profesorit, apo thotë profesor ai urdhno tha. Unë tha sa ti zdita po çdo ligjrata që më an ti tha, i ma edhe unë. Tani janë rrëmi një ditë kë. Thot po më rrëmi. Shkuan tha tan fitator, tash shoferi tha ne që në fitator tha dhe profesori shkoi atje. Kë dur shoferi më mori ligjratën dhe filloi ta ky e mori shumë mirë ligjratën. Gjatkohë sa kishte dëgjuar sa kishte dëgjuar profesor. Po. Kur e kryti tha, gjithmonë më interesante ish kish pyetje shumë për profesor. Po. Çe pyetën ato çuni student tha. Prof, thotë a bëni pyetje të porno, koleg? Ja, ja bëni pas kës ti keç. Pi thotë, koleg, kjo pyetje është atë që lehtë që besoj për gjithë dhe shoferin pi pyetje. A bëni tha, to vozitë që bën nganjëherë që janë me shofer, a thotë, një shofer vozit ke shpejt. Edhe një bashkëutor aty tha ish me të dhe u frigoi. Kë shoferi e po që po frikohet bashkëtarë, apo kë, fol diçka, fol, që m'ja hup friket. Ai tha, valla kur gjë s'po di, tha, s'po di çfarë fol. Kë dikur, a pet, po do më çel muhabet, kë tha. Sa vllazën e ni? Tha, trem shtu fsha dhe unë. E kë shumë besim që po pyta ta. Shtu fsha dhe unë drej. Ju faleminderit shumë për barcoletat. Tash po kalojmë te lojrat. Veç një fjalë apo veç një fjalë është loja e parë. Izet, a të thojnë dy ka vetë? Po, ata ka pas nga shprej shesh me a thonë profesor, president Visediu. A po, a? Po, po. Dyer ka vetë, a? Izet, nizet, adinë, dyer ka vetë. Bile, është të një barcelet, kur këm lindu, ne? Në këm qenë të manë dhe babën dhe gjyshin, në këm pas hasret, në këm lindu pas taj fëmija i tretë, oh. Ka zë që në tha kur lindi, tha dhe një grua që, e një ke halën tem, e thëtë në kalin një djale, ka në kalin një O, zot, o, zot, qka po di njerëzija, pëse ja ka lonë një zetë këshin e të bo një zetë. Ka ma e mira pas ka qenë. A e shojmë fjallën? Ketchup. A domate. Domate. Pa gjeste, ves. Pa gjeste që kjo është, pa gjeste, bravo. Shumë e mirë ke. Pa gjeste, lutëm, veç një fjallë ki me e thonë. A, po. A nisht një fjallë? Okull atëherë. Dridhje. E ka gjetë okullës, që ajo është. Po të lutëm, e mendova, e mendova. Një fjallë për me gjetë ata një fjallë. Hajde, mendova dhe me shpreje që mu. Edhe njerë do të... Ose, a kemi mjaftu shumë, Sofi, për me mujtë me përdojrë dhe një ekstra? Po, dhe po. Po. Oke, hajde. Oj, zetë, më tranove, më repa gjeste, po thëmë veç me fjallë. Me shkru. Me shkru. Letër. Zipër, letër. Laps. Laps. Bravo. Laps. Armura ka gjithë. Faleminderit, Izet. Faleminderit, ju. A le të vjen doktoresha Vjolta? O. Faleminderit. U lutë çatë. Faleminderit. Gomat. Goma. Goma. Vetur. Bravo. E ka gjithë, vetur. Lavron? Traktor? Traktor! Bravo! Shumë e mirë! Falem dire, Trom. A vjen doktorisha sa dite? Po, falem dire. Okej. Der. Dera. Qelsi. Bravo! A përshë që shluhe tash? Po, tash shluhe, që shluhe, ta dorit? Isat, shkojna, mësojmë krejt. Me orë dhe njerë në emision, ta një dinë tona. Melodi, instrument. Muzik. Me vrima. Jo, me tonë këto fjallë. Një, ka qëllurë. Një, fjallë. Instrument, popullor, bari. Fylli.
Ja po jam shumë, shumë. Ari. Vetë fjalë, vetë fjalë ti. Hajde, fjalë. U kry, faleminderit shumë, Salete. Ju ndihmova. Shumë ju kem ndihmu. Në ardhë bile morëm i përmenda. I gjithë, qa shumë fulli. Në ardhë, kjetë vjetë. Vesh një. Që shpigjojmë. Vesh një, kër nuk e gjenë, e thojmë një tjetë. Pia. Gota. E qysh me gjenë ka shpejt? Ja pia, ja go, ajo gota, ja kanatë. Malë. Kafsh. Ari. Po! Falem dhirë, në shumë. Kalujem të pantomim në vizatim. Në mësuj mjekësisht. Në po e mësuj dhe të krejt, në mësuj. Mësë me mësuj, vi me prind, herën tjetër. Ishuala e shre, doktor Isha. Pak ma... Qështo, qështo po. Okej. Vetur. Papa Dimer. Sko e lidhje, që të ashtë dhe pak e gjem, ka dojle, ka dojle. Mundoni me që luju. Papa Dimer. Jo, sështë, kjo. Vashtan, sështë. Bravo. A, kamion. Kamion me rimor, kjo. Kamion? Tren? Kamion. Tren ose rimor, kjo. A të animaj veç pak, traktora, traktora. Lujtët diqka që lidhët. Trena. Treni. Lokomotiva. Pafër. A të vishë të një vajës në sanë? Vishë të dhe diqka. Që për shambull? Po, po prapë. Lokomotiva. Vizat të një mire. A për në të vëqë të dhe diqka? Ja, dhe të su. Me dorë të dhe shra. Po. Po të trena, me ndumë që o treni. A një, nuk është kjo, dhe përsa jo kisa për duke si me qenë, uja, nuk për dika dhe nga, traktorës. Dhe nësë ka, këse. Dhe nësë ka. Në venet ma të mdoja, do qytete ma të mdoja, ka që nevojitën me... Tramvaj? Tramvaj, tramvaj, po. Po, avisa to të kishtë. A pi për në gjanë. Ato telat nalë dhe mund është rrima, po që ajo është... Po, që taj një. Po, e në rësorja. Edhe u mënuva me bukë i shani. Po, po, ato shina që do të mezë pa tjetër. Po. Në shina. A, vjen doktorisha ose i zeti? Hajde, i zeti. I zeti, ku lutë lutë e marrë në ratë? Mikrofonin. Vë që ta më falë se. O, i zeti, nale, vre! Spanolet që kjo së... E, mire, regulua veqit mikrofonin. Bravo. Ose që do në shtinë në gjepë që atë? Jo, mirë, alë. Oke. Dikon një shtimërë, si e. Me ratu, dikon. Po, s'po duke. A e kemi? A më me fjolla do të veç vizatim? Ja, ja, veç me vizatim. Si trangull për duket. Trangull është! Alem dirët. Shumë me njerë, shumë shpejt. Po ato pikat, ato ferrat, ato. A vjen të lutem. A dhe ti që po. Qysh të rasin shkurt? Deti. Deti? Deti. A vjen deti, doktoresha deti. Familja që ashtu më të rasin, po. I zetë nështë asë duesh me e poqë, atë që të lutë na. Aja, po, alë, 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 alë. Eshtë një anë e tha, shkoj dhonë reperet parë të familje e gruës, edhe të në kuë thanë të gjëjke dhe veç, bëjke që shtu tha me gjishtë. Dikur tha, ata pe bëjnë të këshu dhonë, rati na i sen tjetër ti. Tha, po mërë që shjo. E kre dhe kështu tha, në dire kështu tha. Ta është ju mbulloj krejtë. Po, po, në pisha pak, që unë të përgjigjna, për ta kom përra. Po, që është drejturi, në rëndësi për neve, së është më rëndësi. Po, ma mirë me po edhe këto me të një mu pak. Skot. Hajtë se s'ka lidhje, pëse a, kena me qitë në ekspozita. O, baba, dimje të kështë.
A mos e kini galdu ju? Jo, jo, edhe të vogël, edhe të vogël. Ku e ka shqepin, shalli? Jo, i shalla. Jo, edhe të vogël, të vogël e ka bo, të vogël, babadim të vogël. Sko burë, për stanë. O që shke mujt me arë që luqë, babadim ar halopa. Jo, te ki bo dreq. Pa është jo dreq. Ja, të babadim atë që si dërdolece. Dërdolece ke bo, aha. Ndash pak, ma të dërdolece i frekë shumë është. Kush do... Kristina, aj, ja që loj, s'ka e pota, për nërsa do shpënojmë qatë mirë, do kemi komunikim qatë mirë, sa e dhe s'ka do më këtë. Së vedeme po këtë, së po këtë s'pishu e diqë. Në s'ka shumë, ka. Vjollë ta vjenë. O bo, ani tash tash unë jazor rrugën doktore. Jo, tash më ska vizatu alo. Jo, asnjë herë sa ti. Jo, jo, jo. Arbnora ka qenë. Jo, jo. Tash nëse kem dy herë me vizatu. Jo. Jo, më jap. Okej. A shohim? Do njerëzve ju kënon zamra, mu po më kënon lukthi, jo mund tu. Kemi hangër asë një. Dere, kur zonë nuk përshojmë. A, shumë mirë. Në më spak si fitë zani kalës. Shumë mirë ka vizatu. Jo, me gjithë. Jo, me gjithë dhe doktoresh. A, thash me si me që kena me vizatu. Pak me ndimu kolegve. Qa është? A e gjithë? Po, da ullën. Da ullën. E gjatën, e gjatën. E gjatën, ku mos me gjithë, si t'ja bëjsh shtu krejtë e diqë. Dhe t'ja një rëndëshëm. Dhe t'ja një zvolës. E kemi lojën cilit cila. Cili flenë ma pak? Drejtori. Zgudojnë me thonë tjetër kush? Jo, zgudojnë, për shkak të angazhimeve. Për shkak të angazhimeve. Kush po na masum, ti kush ja masum. Rektori pa. E cili flan në orar të punës ka njerë, nxen gjumi, kotët? Jo, mund të më mbra, se unë kam kujdesari, për kundër që pas po, na kemi 24 orë, është edhe me ligjë lejuar që, dhe më hanë, mund është më kotë, ka qenë edhe po, se ka qenë emision para një 20 viteve, dhe u këmë bëmë mas luftës Kosovë, e këmë pashku një televizion nuk e di cili, së përmërë në asemi cili, po një televizion me qyrë a fejnë këta mjekësit familjare. Po, dhe shku në qytetë, një dy saatë së quaj. Por e quaj dikur, me zishe që kja se dike shka o bon, ata tha, a fjetia, ja, ja, tha, kjeshtë të kuot pak. Një saatë, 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 Cili bën lajka ma shumë rrjetet sociale? Drejtore. Lajka. O me që merë lajka. Lajka bën në cithë, më barët për shka bën në cithë. Në fakt dhe bën, po gja shumë i përdori rrjetet sociale, edhe realisht njëra për arsyur pëse i përdori është promovimi punëve që bohen. O, sigurisht. Bën për arsyur se sot ne dim që njëra prej metoda o matë mira për promovim punëve është bën rrjetet sociale. Cili vonohet ma shpeshën punë? Ne me në 2 minuta nuk ndodha. Cili i bën kafet më të mira? Përveç të aparatit, kështu që... Edhe unë e bëjt mira. Në shpite, më në bëj shpesh do në kafet urë, dhe kam qef me bëda më në dhe kështu me pas atë kajmokën, me që në kafet me kajmak që e pi për qef dhe pash i qerë, dhe më në shumit të rastë me në gjesi bëjune. Cili i tutët ma shumë partnerit? Unë. Cili si ka ndru halja gomat e verës? Jo, i kemi ndru. Asë njëri. Jo, i kemi ndru se është rëzik. Jeni ndru, a? Sepse rëzikojmë... Kur jemi të partneri, partneri jam si ka ndru halja. Rëzikojmë edhe vetën edhe të tjerët, kështu që... A një dhe pas ka diqka që të pëndruaj kaj? Cili... E donë ma shumë jetën e natës, do më thonë shko në për klabe, gjëra, kështu, a dinesh? Da, në më donë për shumë shumë pak ma pak. Ramje, ju vonë. Ramje, tetë, nëndë. Dilni, a për delë arbënorish? Po, po. A delë me qëllitë të the dance floor? Dalim, dalim, bërë së shprej kosë. A po? Mersi, e donë. Cili këndonë ma mirë në banjo? Për shumë unë e kënoj shumë mirë në banjo, edhe nuk me ju thonë që ju kënoni ma mirë se unë. Në nuk di.
Me kënu kënojmë ka pak, po, zdo të që veqim banjo, po të kështu dhe na hengë. Edhe në kuzhinë. Edhe në kuzhinë, në rrugë. Edhe në punë, edhe në vetë ndryshme, dhe kërëm gjithë me shushni, po. Kemi ka pak prirë edhe për atë pjesë. Cili kesh me furet veta? Gjithë nga pak. Gjithë nga pak. Gjithë, si cili. Ajo puna e banjo së këndu me këdu së këndoj, po shpesh planifikimi bëj shumë banjo. Qa ka me bo, po gjatë ditës, ko që koncentruen e që aty, dhe ta ne ditë gjatë ditës, ma vësit dalë, dhe ma ne ditë që ka me bo dhe duk shpëndohë. Cilin e ka gjujt nana me papuqe kër kanë qenë të veqëllë? Po të në dhe besoj, së po di që... Ne i papuqe të vogël e kemi hangër në qëtë besoj, po së në kalon pasurja, ajo ka qenë mërënësi. Në herë në shumë, në herë, edhe pëse... Se nuk e ma i menë, me thonë drejtin fort, se është ta kam qenë fëmiju i madhë dhe pak ma shumë. Pa puqin e manë menë gjithë kosh. Është ta vision matë ka pak, i po jo kështë me nga gjushtë jo. Jo, në kom posë nga i madhë, pas ta i kom posë gjyshen edhe gjyshin që të në kënë ka qenë shumë kujdeshë, mëse bo këtë, mëse prek i zetin, ruja e shimit i zetit, se ma i modhë dhe më nështë. Si dy ka dhetë, normal? O, sigurisht. Kështë edhe 6 fëmi kanë qenë mas meje, kështë që... Mi faleminderit shumë, po ndëgjojmë një këngë prej Arbrit, edhe një herë e po kthehemi me anagramin. Eci rruga gët ku të rru, së di ku shkoj, të tërë jam rabun se ajo, një bohem nuk të do, sa të deshë shpirët së mund të adish, të vodhën ty pa besish, më të blej për ty a edhe botën vetëm se më rënjon me t'i shkreta një strajon nuk si ngri në kështë drishton si një muze, si një gjogon unë jeti patrë s'jam vërdet për në ndërëshën vetëm bret në përpove të gëmi shtarqo ju përmë si mundet Kompleta një qëgonda im Që ju mi tëtë për mu as prazet As rrufes më vrasin dët Se ka një zët As rrufes më vrasin dët Se ka një zët Shumë falimderit Arbër Sot në e ke zjellë dy kongë shumë të bukëra Unë shumë i du, edhe Lemon Tree, edhe këto kangë të Aleksandër Gjokës, po thuj se të gjitha më pëlqenë. Edhe po më duke që edhe mësafirve ju pëlqenë. Po, pa tjetë. A jemi gati për një loj? Fatomim! A jemi gati për fatomim? Po. Hajde. Tupan. O, bravo. Ko ka interesant, ku e ka në gjithë se. Bzz, bzz. Insekte. Jo, më rëqër, nalt, lidhuna. Drita. Drita. Drita, lampa. Brev. Ska dërt? Pino, babadimri. Jo. Dordoleci. Dordolecis. Ok, kë? O, ari, loani, tigri, tigri, o, ari, a, majmon. Majmon, ka fëse madhe, që ka majmon. Kompjuter, të shkruun. Bretkoc, balen. Balena, o, delfin, delfin. Balen, balen. E vogël t'i qka? Ja. Me valzu? Që rëvre? Muzik? A, skia, skia, skia. Skim. A, loni? A, kulore, ose... Qëre? Banone. Banone, banone. Spegjel ka mirë. Nështë da se qelë e që të të? Majmuni.
E jo mre. A, mi t'koja. T'koja, mi t'koja ka. Që t'silën. Falem deres shumë. Katastrofë këri qëtë. Shumë të mirë kanë qenë. Shumë të mirë. Qyshe qelë që banonë? Trejt i kemi ditë. Jo, jo, shumë mirë kanë qenë. E qelë që gjushtu? Banonja. Në rëcimi qelë. Jo, se ki qelë kur qyra. Kanë dirë dajtë dhe një dojtë. Jo, më dhe pa qelë. Kanë dirë me natrullovë, tani këta me qenë natë mirë. E zeti t'i ka vetë, e qelë ke banonën qështu. Ashtë na. A jeni gati? Rrëp. O, bravo! Kom këto mikrofoni? Bravo! Okej. Vrapimi. Bicikleta. Bravo! Majmon? Gorila? Ario? Bravo! Ario! Gjetë po mamon. Seriusisht da? Sto? Majmon, ha? Jo, qëre? Ja, ja! Portier! Portier! Gjorpën? Ski... Jo. Bashk! Bravo! Majmon? Jo, jo, që qëto? Gjorpën? Na të rënoj me në gjorpën. Katër herë ka thonë gjorpën. Au, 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 au. Po? Majmon? Po flenë? Ario? Jo. Ode? Shtratë. Bravo, një nejse, ka uqë po. Dhe po shumë. Falem dherët shumë, shumë atë mira kene qenë jo, edhe këta i kanë gjithë shumë amirë. Edhe na shumë atë mira. Kene gjithë shumë mirë. Falem dherët. Falem dherët, kalujmë te anagrami. A ju pëlqen anagrami? A ledzoni ndë njerë ose a shenë në për këto revistat enigmatike që janë? Dhe të vetë atë revista, fatë këtë që kemë gësu është ato. Qashtë, qashtë. Gazetat shkruar e s'kemë, do më dhe i vetëmi vend në rajon njëmë që s'kemë gazetat shkruar. Në rajon, unë isha tash në suedi edhe pash kish gazetat të shtypu në halo. Halo amërë kish gazetat? Gjëtë kun, po, gjëtë kun. E pëse të na matë menë që ma qka? Jo, më besoj që ka qenë komercializm kjo punë, do më se nuk janë fitim për urse, e të na bëhet kjo punë vështë për fitim, edhe pas taj s'ki fitim besoj shumë për kështë. Po vlenë njerëzit. Jo, jo, nuk ka fitim shumë, se ti e bëne, ka shumë pare për më pregadita jo. E fitim është i vogël, ljullë është ma mirë me bo tjera. Ama, i kësha... A unë kam shumë të shirë, për shumë. Halo e kësha... Unë gotë, për shumë, me pas një gazetitore, me ledzu, në mas vikendeve, me ledzu me pi kafën në nxesë kur qërë, me shfitu gazetë. Në shambë, me shtu këtë në tash një vetë, botojna periodikisht revistën shëndetësore, që përshin tematikat në rëshmë shëndetësore, që ajo është do më tonë kështët? Kopje fizikë dhe fola zë shpërndojmë për shumë. I dedikohet edhe pacientëve, në që vinë ata në qandra tona, dhe risa presin mund me marë një gazetë dhe me ledzu. Veç patologjitë ndryshme. Për qevre, veç për me majtë që ato si tra dit një gazetë me ushtypë, si shbunami, me u bu bashkë të gjitha... Ajo revista ka... Sofia po më thotë ma shpejtë se s'këna ko. Hajde shkojmë e këshyri me anagramin. Njeri po ka që me bu mua vetë ka njerë që shto? Kipazh! Zhapik. Po, e ka gjithë sa detja. Zipë se pëthojnë zhapik, vada. Zhapin. Zhapin, na i thojnë, po tashti. Goqepa. Po goqe. Po goqe, që madhë. Pash mas të emisioni. Po goqe. Albina. Balena. Balena. Mori zho shpejt vi gjenjë ta? Da. Nejse. Monika. Monika. Monika.
Mos e keni qitë gabim, Maris? Jo, jo. Monika? Kamioni, ja. Kamion. Kamioni, e pas ka emën Monika. Po, dhe kamion. Kamiona? Kamion. Kamion. Kurse pas në ditë që e ka emën Monika. Rektyra. Kryetori. Shumë të shpejt jeni, kepër shpejt. Hajde. Termokpuj. Kompjuter. Termokpuj. Kompjuter. Kompjuter, po. Faleminderit shumë, keni qenë fantastik. Ndërsa në fund i kemi kuriozitetet, çdo javë lexojmë diçka. Ha, këngën. O ta këndon Arbri. Shumë bukur. A i ledzojmë, kemi kuriozitete, vazhdimisht kështu, gjdo javë, ledzojmë diçka të re, mësojmë diçka të re. Në cilëmi informovos, promovos, po pranë. Telefonat njerëzit po i kanë, dhe po mundën me mësu gjithë shka, po shkon me një njerë diçka specifike me lypë. A këshyrim, qa kemi sot kuriozitet? Cili është medikamente që përdorët masë shumë ti në botë? Paracetamoli. A po? Duhet jetë. Paracetamoli është medikamenti maj përdorur në bot, i njohur edhe si acetaminofeni në disa vende. Ky ilaç përdorët gjërësisht për lehtësimin e dhimbjes, ulljen e temperaturës në rastet e etheve apo të infekcioneve. A është e vërtet? Po. Është për temperaturë, edhe për dhimbje. Edhe për dhimbje. Si analgjit. Fa, lehtësimi dhimbjes. Aha. Faleminderit shumë. A shohim tjetrin? Cili është numri mëj madhi lindjeve të fëmijive nga një grua? A e dini kush ka lindë mas shumë të fëmijë? Kënë e kom lecu ma shumë se 60 në duket. 60? Jo, jo, numri fëmijive. Një grua, prej një grua e sa fëmijë janë të lindë. Oshë fjalla në disa lindje, në disa lindje, në dytre lindje. Duket ma shumë. Disa lindje. Disa lindje, po një grua sa fëmijë. Një grua sa fëmijë ka një. Ma shumë se 20, sigurisht. Rekordi për numërin matë matë fëmijëve të lindur nga një grua, një grua e ruse të shekullit të 18, e njërë si grua e Fjodor Vasiljev, si pas registrimeve historike, rekordi është ajo lindi 69 fëmijë për mes 27 shtazanive. 16 binjak, 7 trinjak, 4 katërnjak. O, zoti matë, qëvar fenomeni! Një fshat, një logje. E kom lëtë një logje. Ma shumë të 60. Cili është treni më i shpejt në bot? Këta nuk e di unë, për vetën është ako të një. Fiu! Nuk e di. E marrë një informatë të tripë se jo. Okej. Treni më i shpejt në bot është treni Maglev L0 seris në Japoni, i cili ka arritur një shpejtësi rekord prej 603 km në orë, gjatë testimeve në vitin 2015. Ky tren përdor teknologjinë e levitacionit magnetik, që e lejon të lëviz pa kontakt me shinat, duke eliminuar fërkimin dhe duke arritur shpejtësi të jashtë zakonshme. Oh my god! 603 km. Që kjo është fiu, apo? Fiu! Faleminderit shumë, ishin këto kuriozitetet për sot, dhe tash që jemi ofër vitit të ri, ofër gripave, sezonal, e krejt këto, a keni diçka për fund me ju thonë populatës?
Po, po urojmë së pari dhe manë vitin e ri, masi e në fund, edhe gjitha festat e fund vitit, gjithë qytetarëve, me shprejë dhe manë që kanë me kalu sa ma mirë dhe një kosisht me pas kujdes sa ma shumë dhe manë, besoj që do dojë si dhe mos një kategorie veçan me u vakcinu, ata që e në vakcinu, s'ka nevoj fare me u frigu nga këto griprat edhe virusat. Cila vakcin meret për këto gripet? Êshtë kundër influencës, që meret çdo vit, para që është tip specifik edhe ndryshon... Çdo vit? Edhe unë duro çdo vit? Po, çdo vit. Çdo vit, para që se virusi gripit është një pej virusës cila ndronë çdo vit dhe manë gjenomin dhe do të më dhonë vakcine e re. Kështu që ne kemi fillu në fund shtatorit këti viti vakcinimin dhe dhe tash dikun 10,000 qytetare kanë marë vakcinin dhe besoj që... Unë i kom shumë mame e mimo mu, shumë pun të mirë me gripat. Hecë... Ata punën e vetë në tamën. Një ti imunitet, në mojë. Unë me limona, me qësisana, ata veç ma bujnë me limona, hitën e mirë. O, është një parcolet, një plak, i këshorë kua me vdekë, dhe shkojnë me amor jetën, tha, Gjebrailja, kush thuë, tha, dhe shkoj, tha, kur shkoj, kjo përdo mu masku. Tha, lemë dhe najtë ditë, atjetoj, tha, se të saj këmë nërejsh punë, dhe, tha, hajtë se për të lejoj. E la kur shkoj e në dyta, kishë marrë kjo do smuka, janë kjo më të regu si fmi. Ja bëna i tha, haj sa muka shkojnë papa. Njërë dhe manë që, dhe mos të të moshuari dhe manë shumë rëndësishme më marrë, dhe ta që kanë smundi kronike, vakcina, se njërë gripi din të jetë shumë i randë dhe me shumë komplikime të personën që kanë probleme shumë nësore. Përveç marrës e vakcinës e gripit, e cila me të vërtet, ashtu si që përmendi drejtori është shumë e sukses, 10,000 qytetarë janë të vakcinuar, rekomendoj që të gjithë qytetarit të marrin edhe masa parandaluse të përhapjes e virusit e gripit gjithë të ditë, pra duke i barë larjen e duarve sa ma shpesh, duke i la durët sa ma shumë. Me ujtë ngrohët, me ujtë ngrohët dhe shampon, pra me sapon. Se disa njerë zilojnë veç me ujtë, edhe po me ndojnë që mjafton. Jo, nuk mjafton. I kanë pa unë vetë me sytë mi. Ti shmangin kontaktet me personat të janë të infektuar, kanë shenjat apo simptomat të gripit, pra përshëndetja duar me duar. Unë me partnerin tam, a i grip, unë mos me puth. Jo. Dura 2-3 dit. E qartë? Edhe, pra, të marim pushim dhe qofse, dhe më thënë, janë në fazën akute që janë me simptoma shumë të mdhaja, të marim pushim 2-3 dit në mënyrë që ta evitojnë bartjen e infekcionit edhe të kolegët e punës. Mirë po, ata du të me pas kujdes edhe në shtëpene qofse ka një të mëshuar, du të shmangën, dhe më thënë, du të rinë pak ma largë personave të mëshuar në mënyrë që ta ruajmë shëndetin e tyre. Pasat të marin trajtimin, mos shkojnë me terapime, marin antibiotikve, por vetëm e terapi simptomatike, sepse gripi është virus dhe nuk ka nevoj për trajtim me antibiotik, po të marin, do më thonë, analgetik, si që ishte paracetamoli, për lecimin e dhembjeve, lecimin e rënjën e temperaturës, si dhe sa ma shumë lëngje, ushqim të shëndetshëm, fruta, perime, e kështu. Falem dire, doktorisht. Alo, pak fjallën edhe doktorisht. Pa shumë rëndësi ushqimi shëndetshëm, si përmeni edhe doktorisha, aktiviteti fizik, si dhe mos të marrën terapi pa u konsultu me mjekun familjar. Prishtina ka mjaft qendra familjarët, si dhe ambulanta, mos të marrën terapi në dikuj tjetër. Për çdo shqetësim, sa do të vogël, ka qendra që punojnë edhe 24 orë, le ta vizitojnë mjekun familjar. Gjithë pacientët, gjithë qytetarëve i urojmë shëndet, sukses e në vitin që përvjen si dhe juve, falim dhe shumë për këtës që nga keni vo. Me të vërtit kaluam këto minuta, por sa zgjatën, momente shumë relaksuse dhe pak largim nga vendet e punës dhe nga obligimet e përgjithme që i kemi. Atëherë, për gjitha ta që përna ndjekin, krasë shëndetë fizik, tregojnë kujdes edhe për shëndetin mendorë, se dim që janë të shkojnë bashkërështë dhe në këtë njërë runi mirëqenjën e juajt për gjithshme. Për falendroj shumë për ftesën, kemi kalu shumë mirë, për shpresoj që edhe shikusit janë duke kaluar mirë në këto momente me ne. Faleminderit shumë. Une nuk po dyshoj që ata që nga kanë shikusun të nuk jenë knaqë, jo me bindon për këta. Faleminderit shumë. Po, a bënë për shambu me edit, adinaja puna dorës letë që e keni ju një shpreje kushe ka dorën matë letë e matronë. Qa është ideja dorës letë edhe të ronë? Unë mendoj që ajë që ka dëvan aftësi ma shumë për mënyrën që shep një terapi që aplikon, aje ka dëvan fatik është ajë që është maj për kujdeshëm se do me qenë shumë i kujdeshëm kur dhe vendosht terapinë, si do mështë, examinimin, me qenë i kujdeshëm, se në që se ti si e përqendru ma të heq, e bo një examinim ose vendosht infuzionin, sigur që gjasat për me pas dhimi shumë atë dojan. Po dhe, e ka që se?
O, sigurisht. Po zrast, është mirë, mja u lecu dorën, na qysha mja u shtrëngu, më na diçka. Me pas për kushtim atë madh për atë punë që është në atë moment. Se thash mos keni na i far mjeti, kështu që ja u leconi, ja u shtrëngoni ja diçka. Është edhe afërsia e pacientit dhe siguria dhe besimi që e ka dhe raporti me mjekun ose me infermierin. Normal të ai që ka që vizitohet me vitet tona, normal që ai ka mjë duk që e ka duen më atë letë, po procedura se dhanjes terapisë qëfar dhe ose muskulare ose intravenuz janë njëjta. E, tash të krejtë është qështje e mendimi tina, si dhe afërsis dhe raporti që e ka dhe ka njëherë jo, ka njëherë të ka dikush dorën shumë të ronë, dorën zamër e kovri. Një gram, dikush e ka një kilogram. Dikush për shonë ma shumë. Edhe diçka, se ju ljodha. Kur kemi qështu gripe, virozat e lehta, a kishit sugjeru me mbajt ndoshta mask personi që e ka, nëse ka pun me dalje dhe kështu? Sigurisht, mask edhe tjetër që du me sforcu, mas me përdur antibiotik. Mas me përdur, kur qysh antibiotik? Pa përshkim mjekut, para qysh e sot, njëra për sfida kryesore në bot, në fushën shëndetësisë, konsiderohet rezistenca në antibiotik që po rritet gjithnjë më shumë. E kjo një për arsye pse rritet kjo rezistencë, që i bjen, nuk reagon antibiotiku ndaj baktereve ndryshme, ndaj shqiptarës së fundit ditëse, e njëra për arsye pse kjo po ndodh është përdorimi vende pa vend. Shumë të gripoza që përmendëm. Asnjë grip, asnjë sëmundje virale nuk ka nevojë më përdor antibiotiku. Ndërsa te ne, shumë i çën rasti pacienti del vetë merr një atrakot atë ndikur kur e shes po bëhet. Se po na i shesin. Për natyrën, domethënë. Na shesin për natyrën. Është ligj në fakt, Kosova është ligj. Duhet me ekzistuaj ligj. Pa uzim ekziston ligji. Po. Por duhet me respektu, pra që se çdo antibiotik. Ne bile me të drejtën kanë erë dhe gjyshës ta me ja përdorin, ai saq ai ka met pi herës kaluar që mos ke s'ba fat, ha. Ka të njëjtë atë simptoma, ai thon mamma ja. Ai gore po pse nuk duhet me u bë as kjo? Por po praktik po do të rri atë janë shumë të rëndësishme te virusi. Shumë. Sup çaj uj. Sup çaj uj limon. Edhe normal. Ai rrugë shumë më të hapësira ku dhe se zakonisht temperaturat e larta e kanë preferencë virusët me qëndru. Kanë qef me nëjtë të nëzeta. Po. Nuk na vetë që kemë, na kemë qef dimi të pak ma nëzeta. Dhe jo grumëllimi shumë antarve familjes apo mizve me një dhomë, po ju falenderoj shumë që keni gjithë kohë me ardhë. Ju falenderoj për këshillat dhe për informacionet që na i keni dhonë sonte. Po ju dëshiroj një vit të mbarë, shumë pak kanë me të kalu në vitin tjetër, edhe suksese. Ty me këto fushatat me politikë, isha Allah Zotit një mënë, se s'di që atë thëmë, ju Allah kam i keni punë. Po, falem dhe që për mundësi dhe dhënë, që këto të arritura edhe këto punë që kemë përdi që me mi bo të një ora për publikun dhe besoj që ka qenë shumë knatësime që një emisioni cili në ka shprejë një pjesë ndryshe të udën, jo vetëm si. Po dhe, kjo është shumë e rëndësi. Po këzona që keni pranu ftesën me arë se disoa po hezitojnë. Faleminderit për ftesën. Arbër, faleminderit shumë që ke qenë me neve, edhe suonte me neve. Faleminderit për kartë të bugra. Faleminderit të gjithve. Shihemi, javën e ardhme.